14 vjeqare ardit Jusufi nga fshati për Shefc i Tetovës, nuk ka ku ta vazhdoj shkollimin e ti, që kur vitin e kaluar e mbaroj 9 vjeqare në shkollën filore Liria në Tetov. Ai është një fëmi me nevojat të veçanta, dhe deri tani është shkolluar në paralelet e veçanta në shkollën Liria. Por shkollë të mesme të veçantë për të dhe për të gjithë fëmijët të cilët ndjekin mësim në gjuhën Shqipe, nuk ka. Tani është i mbyllur në shtëpin dhe oborin e ti si një zile qelqi. Pa socializëm, komunikim dhe shoqërim, të cilat i ja ka mundësuar shkolla fillore në Tetov. Baba e tij thotë që ai po bëhet gjithnjë e më nervoz për shkak të izolimit. Jam pe një fshatit për Shefc, kam një fëmijë me aftësi të kufizame, ka kanë shkollë, këto në shkollë në Tetov, në shkollën Liria, çdo ditë e kina u thu, e kina qu, e kina marë, ka konë klasën speciale në Tetov këto, tash këtë vit e ka sos shkollën, thëmë shkollën fillore, shkollët mesme nuk e kina qu shkaku se nuk ka shkollë këtu në Tetov në qytetë, për shkak se duhet tjenë njerëzit adekuat për atë profesion që duhet të punojnë, defektolog, legoped, ato i din, në fakt shteti i din ato se janë kush duhet jetë, kush duhet të punojë me ato fëmijët, këtu në Tetov nuk e ka. Si arditi ashtu edhe shumë zënës shqiptar me nevojat të veçanta, besin vetëm arsim fillor të mbaruar. Mes tyre janë edhe disa bashkë moshatar të arditit nga shkolla fillore Liria, të cilët me shumë mund kanë fituar aftësi sportive në kuadër të procesit arsimor. Ndërsa këtë vit u kthyen me medalje të arta nga Olimpiada Speciale nga Abu Dhabi. Por edhe për ata nuk ekziston shkolla mesme speciale, ku do të mund të shpërblehen si në sport ashtu edhe në sfera tjera. Nga sektori arsimit pranë komunës së Tetovës, thonë që pjesë nga nxënësit me nevoja të veçanta, kur e mbarojnë 8 vjeçaren i dërgojnë në shkolla të mesme profesionale, me qëllim që më lehtë të gjenden në tregun e punës, gjëgjësisht të gjejnë punë. Por për shkak të mungesës e kuadrove speciale dhe kushteve adekuate për ta, jo të gjithë mund të vazhdojnë arsimin e tyre. Prandaj është e nevojshme të hapet një shkollë mesme speciale në gjuhën shqipe për fëmijët me nevoja të veçanta. Për çka kanë parashtruar kërkesë deri te Ministria e Arsimit dhe shpresojnë për një përgjigje pozitive. Është më së e nevojshme që të kemi një shkollë të mesme për fëmijët me nevoja të posaçme. Ne kemi patur komunikim me Ministrinë për Arsim dhe Shkencë, e kemi shprehur kërkesën tonë, nevojën tonë që të hapet edhe në Tetov, që do të jetë një qendër ndoshta regjionale për të gjithë komunat e Pollokut, ndoshta edhe më gjatë, ku do të kemi mundësi që fëmijët të ndjekin arsimin në këtë shkollë speciale. Në Maqedoni ekzistojnë vetëm dy shkolla të mesme speciale për fëmijët me nevoja të veçanta, ku mësimi zhvillohet vetëm në gjuhën maqedonase. Një është e vendosur në Shkup, ndërsa tjetra në Shtip. Nga shkolla e mesme speciale Shën Naum Okritski nga Shkupi, thonë që atje punojnë me programe të veçanta të paraparë për nxënës. Me ta punojnë persona profesional, ndërsa e gjitha kuadri mësimor ka deri kualifikim defektologjik. Shkolla i plotëson të gjitha kushtet infrastrukturale për këtë kategori të nxënësve, ndërsa aksent të veçantë i kushtohet edhe aktiviteteve jashtë shkollore. Nga kjo shkollë theksojnë që ky proces arsimi që ofrojnë ndikon pozitivisht në zhvillimin e fëmijëve, ndërsa një pjesë e madhe prej tyre punësohen dhe krijojnë familje. Edhe psikologët thonë që zhvillimi tukshëm përmisohet tek personat me nevoja të veçanta, kur e kalojnë kohën në mënyrë praktike nëpër grupe të caktuara, si shkolla dhe të tjera. Snežana Stojanovska, psikolog i shkollës fillore Andrea Savevski Kikish, personalisht e ka vërejtur ato të nxënësit me nevoja të veçanta, të cilët ndjekin mësim të shkolla e saj. I smetam deka za sekoje dete mora da i treba da mu se dade možnost da bide vključeno vo vaspitno-obrazovniot proces, v sušnost, da bide vključeno vo nekoja socijalna, obštestvena grupa. Ne samo kaj decata što nosi znajenja, steknuvanje na novi znajenja, nego se razvivaat i drugi propratni veštini i naviki. Pripađanjeto vo grupa, самото дете учи преку обиди и грешки, го слави својот успех и сето тоа носи
позитивни мили чувства. Првеченука школта месме специјале, школа Филорен Тетов Балавачоне ме мунгесене дефектологове, психологове де педагогове. Кю куадр масимор ашти парфшир на масимин на пунан ме фамијат ме невојата вечанта пармес проектите UNDP-с. Парфшир ја тюра на процесија на едукатива арсимор када он ефекте позитиве тек фамијат, тек сојн чеверит комунале. Duke shtuar se do të kërkojnë nga ministeria që këta persona profesional të jenë të punësuar gjatë tërë kohës.